Goli holandezit Ake ka mjaftuar Manchester City-t për të kaluar në fazën tjetër të FA Cup. Përballja zhvilluar në Etihad mes Manchester City dhe Arsenalit u përmbyll në shifrat 1-0, ku rastet ishin të pakta nga të dyja skuadrat. Të besuarit e Pep Guardiolës zhvilluan një paraqitje më të mirë se kundërshtarët e tyre, ndërsa në fund, profesori poshtë nxënësin e tij, Mikel Arteta, pjesa e parë u mbyll me rrjeta të bardha, me qytetarët të cilët kryen zvendësimin e detyruar të John Stones. Në pjesën e dytë vendosi do të tregoheshin më kërkues, gjë që u shpërblye nga qendërmbrojtësia Atanake. 27 vjeçari mori një pasim brenda zonës kundërshtare dhe goditi me të djathtën tokazi duke dërguar sferën në rjet. Minutat në vijim nuk prodhuan më asnjë rast, duke bërë që shifrat të mos ndryshojnë. Me këtë fitore, Manchester City ka avancuar për në fazën e 1-8-tave.